spam, telefones tudo, não é? Três. Tudo esse telefone tá ontem horas de hora. Hai să ce am întrebat? An, hai să fost pe prea. Și ce-ai văzut? Ce-ai văzut? Ce-ai văzut? Am la pe prea ta? Pe prea, n-am, bă, mână, n-am găsit un telefon, telefonul îți Ivan. Așa, te-ai rămânești, nu? Pus că te rămânești, n-am, dar ultim loi să o îngem căr călaș, nu că ce-ai veșcu, să îngeai, te-i. Ia să-mi răcea, te-i la femnă, da, nu-și așa e punde, nu? Cu t'i kolla e kia Allah se femnë e të se ka vla da utin e jo t'ja dhe Në se ka pësh atëra Jo Se jo Nim, ishë o vatë vjen Tel ferma vjen Po, po ishë o vatë vjen edhe ti A, dhe kalim që vjen Se ka mi da utin që Zirë në të tanë në Allah që shmi amon si ja uroj se të të morsi me, sa të të morsi nuk ka Që sëtë që shme thirë Ja po, është arrebe një variantë në thirje, a da unë të së nxë, ajo një pusht edhe jo në të përgjë, po për shara. Atiqe! Oj, atiqe! A të se për të vishin fija për të të në tëre! Nëm pas një ajo vjetë tash. Shinkalash, a pa dëfmi që të që më të rëmë për të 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 Së mirë si t'karon me! Pre, që edhe shumë t'djerë? Isha, ola, s'ku t'u një me dollë se t'auti. A, një anivest t'asht t'auri të t'morzi, s'me e mësht me dollë, ko vatë dollën vë, hajtë. Tëm, t'u. Ej, ka po shkojme për qitet marë, sa që ka po bojma? A shkojmë Gjako. Ku? Gjako. Për që janë Gjakove njeri? Këm një që krejt gërot për të të marë s'dalim, burrat kënë shperin. O shërët. O shë familë. Ku, o shërët, shko? Shkojme, a zate i të mnaj fave një që së mnaj pojrë. Më naftën për ta i ki? Më s'ma jek naftin për qitëm naftë doj. Aj, se së gojle, ta Që këmë qëllë që të gjëmë së më mërëdhina dhe shka. Jënëm Gjakovë njëri, së ta shërë qëmë forën e femëne. Kjo furë është e vështërës, a? E vështërës? E vështërës që po e Gjakove, së këllëshon? A pa e palot! A thash, a thash! A thash, a ma... Këtë... A jena... Ti që në grajë së po nashe kush në apur, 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 në ap